Vetëm pak ditë para zgjedhjeve, një tjetër sondazh është kryer për partitë politike në Shqipëri dhe kush mund të ketë më shumë probabilitet për të fituar votat e shumicës në vendin e vogël zhurmë më madh. Atëherë kur nuk pritej, revista javore slovene Demokracia zhvillon një sondazh për zgjedhjet në Shqipëri ku sipas tyre LSI fiton 7 mandate vetëm në Tiranë, 26 mandate në rang vendi dhe me shumicë votash fitonte Opozita e Bashkuar. Revista e quan Tiranën autokrat dhe qeverisjen e tij Sundim që kontrollon vendin në të gjitha nivelet, ku ka shumë korrupsion e krim, pengesa këto për të hyrë në bashkimin e Europian. Nuk në habiti shumë fakti që revista kërkon të rotacion pas 8 viteve pushtet të Parti Socialiste, por fakti që LSI fiton të bindshëm, duke parë që është katëndisur kokoshi në një thel. Kështu u bëm kurios dhe nisëm të hulumtonim pak për revista në fjalë. Nga jo që zbuluam, doli se aksionet e revistës Demokracia i kishte bler një kompani mediatike hungareze i quajtur Ripost, e cila ka lidhje të thella me kryeministrin hungarez Viktor Orban, i cili strehoi Gruevskin, ish kryeministrin e Maqedonisë së Veriut, mikun e ngushtë të Ilir Medës. Kur mendon se artikullin e kishte shpërndar Berat Buzhala, i cili e ka mbrojtur Gruevskin me mishe me shpirt, u bindëm plotësisht se sondazhi ishte një lutje nga Tirana për t'i bërë likes një nder të vogël këto ditë të vështira. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.